Ja thash këtyn e fëmijëve, se dula me këta fëmijë në Prishtinë e Madhe, e thira dhe Daursin, dolëm pinëm kafe, pi bjen kafe, se s'pinëm kafe, edhe tani, Kali Bambi. ju, as bambi, ja, unë një ujtë thisht, plus, Zoja. nga, tani, i thash këti në thmive para se me shku të Prishtina mal, i thash, o Dima, i thash, shola, o më cilan një burë qelë. E pse dhe i do bura që E di. janë ma gango diqish duken, a ma tegre Ja, duken. diqish, janë shumë të mi, për. Jo, për s'ka lidhe, kështëre, dikuj ti rrinë shumë heshëm, mu me ditë që për më rrinë heshëm, Ote, une, unë i hekë i une sënë, për unë i vete, hekë i bunga e kom. une për vete e dije, falimendej për pak, O, i e dunë. doko, e dije shumë. Qika, ti kam shumë të këshia këtë për cilin sekundin e funit. Ane dhe sa kjesë të ta morë për pak. Ja, be malësore se më të shikur t'jom shpit muj. O pu, po ka doli se na i kina hi vahë. A i kina hi mua beti, ta? Pak të nëjë që gjojë që të. E në gjallin gjumë, Jo, gjo, më shpëvish se i rrë koma për i kreviti. ha? Edhe Ti, tash. unë e shë e kom një për në zonin ma të vëgël për një kjaj. Kështë që po foli butë, se unë shë gjithë zakonisht isha kom të vikat, këtë ma halën kom të që. E pu, zdi, e ku pas një shak e pata njëftu, e një shuqe, i pata njëftu fitness. E aj gjoli i ka fës flokçel. Edhe aty po hi shumë. Flok. Edhe kale ke qa shuqe me atjolin, edhe thejke, du me shtim me shku mi mjëllë flok. I thash pse, moj, i thash a dhe me au bukurina. Tha ju se qelë pa lidhja në nëk një amu dikuna për me fenomenali rinë kështu qelë. Valla drejtësi për Zitë qilat, zit, shkoj se shkoj dora. një mjëllë i këta qelët plak. Qa Valë ta ma zoni. të fjore, folë se ti zonit shkojnë, mës t'japin pare në për Turki, këtë e këtë bëllë t'hesh mi e një pasha Po, zonit. valo, e si lëku ma. E për që ata zdi, u merë dhe vlo, valo, i pasherep zdi, ka merë dhe vishë i thë shtu një thmive, shola ma që të zutin një qelë burë. Zdi që merë, që është të... Bëllë që e disë shampo nuk t'hargjë, nas Edhe... gjellë. Zdo i krokirit, në kullu në poshtë një qelë, kishi. A, kuku, që shpithën këtë të rinjë tash eye contact, Jo, nashta më ka shkru në ikon Instagram, nëse më ka njëf që shtu me pipi, nashta më ka njëf zi. shkru me dhe një herë, thuj që të në live, oj bekum, thuj shkru e, unë jam qaj E, jo, qeli. ti qel, nëse je të unë po, nëse je qaj në kullun, shkrujem në Instagram. O, ti qeli. Pse s'pi shkru në rabi zla drukësit, edhe aj, ga, ti qeli. Plus më abet, ka të knas. Rabi zla drukësit me kretharit, këti drenasit, a ku shukon? Ose ti Valla. shkruj Vjosa Osmanit, unë shkruj Atina. Pasha zotin që direkt, që shë ka vju se Instagram? Që direkt? Po valla Martini po. Marije, ku si a dita emrit na jo matë më shumë që të përti. Ti mund ka ro Ti bingo kesh për të presi ti. sto, shkruj në gjmija Osmanit pa ja duke të rej. Po s'po mu isha mi shkryjt vjusës. Ani ja qoj kështu në koment i shkryjt. Mirë, O e dhe si vjusë, pa. shumë je e bukur, a ki shumë mujt me pi ka një Golden Eagle. Dime, dime. Njërej, ma ke gjithë me batë. Ja, unë e rafshim, ma që unë e komplet rafshim. E pra, dhe unë e i kom shtru. Ke Po, kërë po. pas pak. E bon në men, mu bon me rak, thash. Qysh më bon, Po, lumë mu qëni. bon me rak, plas njëri. Ma, mirë, thash, lojen lirë, lo, edhe nuk hargjit ma shumë lirë, bedim. Se unë e me naft, alon, benzin nuk më dalë. Unë e kam dëmës.
vend sa vëmë, dhe ke më kupë sot në të rëgohë. Se? Dhe kesh të shku më në ishte frizejër ka. A ti gjinjat një ufin ti shka po mërzitësh, edhe me të me, që ti më në rëndë vjen qëtëri, shka po mërzitësh. Që ojnë ti? Sa, spekët, e shka po të me. Edhe mos folë më për qila, se me të një Aida do që në gjelëzën. E ja më shtuar ato, bësë. Po valoj, po më shure, na, me të më valoj. Po s'ki që abanë, një ta për një veç shtë shka. Po ju, më stani se kur pishët dhe bura me fmi në dur. Po thamë leje se zërë kë këpëll. Që në mënësore ka dhe njerë fort me hip që jefi më martu kur pishë vlo. Une me një 20 shok që një fna me qato të tuj ndru për ditë të pi kafe. Kur pishët gjinjen me grau për dore për më hip që jefi ose me fmi. Kur i vetë që shë jemi, për dhe, që shpja e cë martesa, ku për më thonjë shuj se rahat i je. Për thamë zati tuj një une që të lafe që shto ka me të pa martu. Po dhe edhe one që shtë komit, me t'ka du drejten, kur pishër shu që të mija me bark të mal, lakmi për ju mërë. Të që u mazorja një astik, cap, veç mja bo që e finë vendi. Ja, ja, të që edhe one të rosë buk, bu në jetën men. Të shtu kilë epizurë, të shtu kilë epizurë. Të shtu kilë epizurë. Dhe ma qina të rusë ne ju këtu, kete shpërndohë në lojve se kjo temë, sonë të një mujt ditë ka mu full, me ven jena të full, jena të e gudita, jena të ditë, nuk e di. Unë e mduke t'ju pja që rusë, së jam që ka që i me që më valoj. Jo, me kanë të rishë bëmës. Mu pas konë që shtë isha bëna i farë modeli të nejtë veç me modeli, di me. Pa shpa modeli në plomit të ukë, di me, di me. Ti fëllë për vejti, unë jam i gotë. Po, unë e për vejti jam të fëllë. Aha. Ti thë modele. Ashtë unë e të nejtë me modele, isha bënda i farë modele, o dreç. Po, dhe, për që ta pëthamë unë nësja modele, jahim... Nuk i qërë modele, unë në TikTok, jo... Na dalmi në Facebook. E, pasha rëtë. Kesh sët mi mërë dhe muzikë të reja për USB për kërë. Edhe mi ka që i do të fërta, vëlla halal i kërë që ati në të qafë. A bëjë shenë kërë të kështë të pësistë? Po, i këmë që i do storja të në snap, se e këmë po snap i publik. Kërë kështë që i në story që atë dhëtë jëmë qatë, uke. Cële? Pa, kështë që i në story snap i në këto në TikTok. Jo, se këtësit se ashtu po më shkryshin njerëzit, po s'po më vike. Po shte që ashtu e ka bukur, e ki publik dush me pranu më zvjet. Se në qo se se pranu. Veç në foto, bekim, falimenderit. Po, veç në foto, dhele të komi. Veç në fond, Lujen. Ngëm, po më shkryshin në foto ato, se kështu s'po vike biseda. A mo, ashtu s'kisha nejrë, vëvëlloj, t'kallë të drejtë. Njësja u shpërndoja me video, shka po të shkrujnë, kërë po të shkrujnë, mo? Ngëm, o më shkrujnë një qikë bukurush, as diqka, edhe unë ja bëna një snap kështu, a bëdin ja u pas sytë, edhe atin që ishin dy pika. Shka janë atë? Ka ishin dy pik që ditë. Zi! Prejsje. Unë të renoj, e? Ish shkrimi të neshin dy prejsje. Prejsje pika me kështu, me një... Tama, janë ato si apostrofa, pa ka shumë, për janë të vërgjë. Ok. Ish shkrimi të neshin dy prejsje.